dans les années moins monde. Monde. Quoi y est l'autre Adam? Il est dans Budovs. Budovs, commune Prishtinës. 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 Que l'autre est Zobi. Oh. Et quand Maroni est autre l'autre, pour aller l'autre Budovs. Arrête de mire pas. Dans le bas de l'ac et Metzir. Amen, me juve bashkë. Ti bosh haqin e këthia dhe në boshim haqin e orë. Dy borët. Edhe zemra u këti, është. Kështu që i kemë kolegë dhe këtu, i kemë veteronën e madhë, i mërsefën. Doktorin e kemë këtu, synishorin, zeqë më tyqin, padilin, mas që një kusë vërë tonë, së tjavë tjerë. Po, më nësë, Rizaj Stogu. Rizaj Stogu, po. Rizaj Stogu, po. Mas në lakë i kretë. Islam Qeva, Halil Vityqe dhe Bahtiri. Dë të këllojë, dë kongë sot mujmë, të alinë rojmë, këllojë të tërkurë, që e këtu mërë. A të zemë rohë dhe urë. A të zemë rohë dhe urë. Oh,